pandehuri Sejfulla Myftari. Më shpejt i pandehur. Më shpejt. I pandehuri Sejfulla Myftari, i njohur dhe i fshehur pas pseudonimit Ceke, akuzohet. E para, në një kohë që në stadiumet tona zotëronte qetësia, ku sportdashësit tanë të kulturuar inkurajonin skuadrat e tyre të zemrës me fjalë të zgjedhura dhe duartrokitje të përmbajtura, ju, me thirrjet tuaja të shfrenuara dhe fjalët banale, keni futur në radhët e fshatarësisë kooperativiste dhe të klasës sonë punëtore, Tifozllëkun e sëmurë, e mban mend se si ke inkurajuar skuadrën tënde i pandehur. Jo. Fol! Po, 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 po. Të dëgjojmë. Ja, kam thënë që... Narena, o qa beni, qa beni, o i një në vetje, si një në vetje, o ftilli mendin e, ftilli mendin, re, ire puçke rakje, ire kokë thumë, Kam thënë dhe këtë tjetrën. Hmm. Ajde, të mbyll të hajde. Ja, anullove golin, o. Je mo zhabe, je mo pezishka, je mo verem. Kam thënë dhe këtë tjetrën. Hmm. Po birja e qenë bir qenje, o Kardalina, po pse se dhe o ka poshtë dëti, po bjeri me shkelm kokës, hmm. ere qeros, ere njeri me tre faqe, hmm. ere kokrje pure, ja këte kam thënë. Po i pandehur, po e din ti se çfarë pune ka qenë dhe ka pas bërë ai Albi Tura më përpara dhe çfarë pune bën tani si? Jo, unë nuk e di, e dini ju? Jo, as unë nuk e di. Po, atëherë... E pra, po ti përsëri do të akuzohesh dhe përsëri do të dënohesh. E pesta... Aman. E pesta, thashë mos më ndërprit. Akuzohesh se jeni maskuar si femër edhe keni depërtuar deri në, në linjën qendrore të post telegraf telefonave. Edhe që andej keni sabotuar tërë këtë rrjet duke iu drejtuar qyteteve të ndryshme me fjalë të cunguara, si alo Odra, alo Ezha, alo Ursi, alo Ora, i pandehur, të kujtohet. Po jore, jo, aman, ama, po qa bene, po jore, jo, unë kam thënë vetëm, ao, ushnja, ushnja, po oli me shoqe oli, na me lonora, Këtë thashë unë i ziu dhe gjeshe engra. Edhe mirë do ta bënin. Se me këto fjalë deshit që të na, që të talleshe me personalitetin tonë të lartë partiak, më kupton? E teta. Dale se s'ka vajtur. E teta thashë mos më ndërprit. Ke sabotuar ekonominë tonë. Oh, jo, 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 Ke sabotuar ekonominë tonë, mos më ndërprit. Të lutem. Se me etjen tënde të shfrenuar i pandehur. Ke pirë me mijëra hektolitra nga... Mos, mos ja zër emrin se vetëm emër më zë mua ajo. Kështu pra ke pirë me mijëra hektolitra nga ky lëngu i bardhë, edhe nga ai lëngu i kuq. Edhe kështu ke dëmtuar realizimin e planit të kantinës së atij lëngu të kuq. Po, në Berat. Është e vërtetë. Ah, po, është e vërtetë i pandehur se e dim ne këto gjëra. Provoj një, provoj. A të zuri o buçko, të zuri o re. Edhe një të ty dhe ika o në të qeni pastaja. I pandehur, Me këto 12 akuza që ke bërë, trupi gjykues tërhiqet për të marrë vendimin. Me 12 akuza i pandehur dhe më thuaj fjalën e fjalën e fundit tënden ç'ke për të thënë. Si urdhon? Sa linda raki thirra. Po. Sa të jetoj, raki do kërkoj. Dhe kur të vdes, raki do thërres. I pandehur, i pandehur. U plake e dorë s'hoqe, Më të bëftë varri shishe rakie. Qëndro aty tani dhe do të shikosh materialet e tjera që kemi nxjerrë nga arkivi ynë. Aty i pandehur. Cila jam unë? Po pse shty në punë ty, se mos do bësh krushqi me mua ti. Aq një tjeta. Name Leonora, po pushimet ku i kalove moj? Në Pogradec të trashëgosh me nuse. Jetë të lumtur. Po prit more shok që ke llapa llapa ty, po prit se të lidh unë. Name Leonora, po si e quan me si? Ti lë topulli që telefon, ik moj llafazane. Hajde mor shok foli. Foli mor shok se u lirua linja. Si, nuk je shok por shoqe, ua. Grua me zë kaq trashë nuk kam parë unë. Po të qe baritone moj, name name mos u nxe. Nga shtëpia si ke, gjyshe si ta quaj, sa kunata keme, ua. Ao. Ao. Usnja. Usnja. Më jep Munalen. Ao. Munalja. Munalja. Ori moj. Munalja. Ori moj. Ori. Je si një gonxhe e bukur lulëzimi, nuk të gjendet shoqja, veç në kopshtin tim, nuk të gjendet shoqja, veç në kopshtin tim. Hajde moj, beja moj, hajde ikim se i autobusi, hajde moj. Një gallatë mulliri. Lexojeni mirë. Sallatë ulliri. Menyn po lexoj, si Tjetër ç'dëshironi? Më bjer një burrë në shishe. Një birrë në shishe. Tjetër, ju lutem? Një çupë orientale. Jam shofer taksie na shkruan një qytetar. Ç'më ka gjetur mua, mos gjetë njeri. Shkova në Gjirokastër për të marrë një nuse për Tiranë. Në shtëpinë e nuses më dhanë një gotë raki, për nusen më thanë. E piva. Edhe një për babanë e nuses. E piva. Edhe një për gjyshen. E piva. U nisa. Te Kujt e Ftohtë më dolli kontrolli. Paske pirë më tha, na fry gypit. Dhe ktheu kurrizin për të takuar një shok. Unë ia dhashë dhëndrit. Fryj ti i thashë. Dhëndri i fryti. E mora dhe ia dhashë kontrollit. Katran me bojë, tha, paske pirë, patentën. Unë shikoj të. Do të vijë drejt teje një Romeo Berati. Ue, po si të erdhi me Gjuli? Po ti e di me dashur që unë jam me uqje. Më prite sa më prite pastaj vduqe. Ti e di që unë plasa nga marazi. Piva një gotë ujë kline që ishte mbaruar gazi.